Dhe në nesër me lidhem tani me Osman Stafën e cili na informon për më gjërësisht. Osman, të përshëndes, a do të ketë mbledhje dhe nëse po, çfarë pritet të vendosin? Nisida, përshëndetje, në fakt, për para se të përgjigjem kësaj pyetje, do dua ta nis këtë raportim me një lajm të fundit i cili sapo ka ndodhur në selin e Partisë Demokratike. Në fakt, prej kohësh në selin blu nuk ka pasur takimet ndërkombëtarve me përfaqësues të kësaj force politike. Flas në selin e kësaj force politike për të Partisë Demokratike, duke qenë se Sali Berisha shpallën nën grata nga SBA dhe nga Mbretëria e Bashkuar dhe më njëherë pas këtyre dy vendimeve nga këto dy shtete, ndërkombëtarët, ambasadorët apo përfaqësi diplomatike nuk kanë mbritur në këtë seli për të zhvilluar takime dypalçe, ndërkohë ditën e sotme sapo ka përfunduar një takim i përfaqësuesve të ambasadës britanike dhe konkretisht është përfaqësuesja politike e parë e ambasadës britanike e cila ka zhvilluar një takim për një orë me Ilda Zhulalin, drejtore e departamentit të marrëdhënieve me jashtë dhe Ilir Ali Mehmetin, të cilë gjithashtu janë edhe dy këshilltarët e Partisë Demokratike në Bashkinë e Tiranës. Pra, është ky lajmi i fundit që po raportojmë i takimit të sekretares së parë politike të ambasadës britanike, pra është niveli pra më i lartë pas ambasadorit i përfaqësimit të Britanisë së Madhe në Shqipëri, e cila ka zhvilluar pra një takim në Selin Blu me përfaqësues të Partisë Demokratike. Mbledhja e grupit ditën e sotme nuk do të zhvillohet për shkak se duke qenë se është zhvilluar mbledhja për seancën e cila pritet të mbajë javën e kaluar, ajo u shty dhe në këtë lloj forme Partia Demokratike, grupi parlamentar i saj ka diskutuar çështjet për seancën e nesërme, duke qenë se siç e dim tashmë, javën e kaluar u shty seanca për shkak të vizitës presidentit Recep Tayyip Erdogan në Shqipëri dhe Partia Demokratike është lajmëruar rreth orës 21:30 të mbrëmjes teksa mesditën e asaj dita ata kishin zhvilluar mbledhjen e grupit parlamentar. Pritet që ditën e nesërme në seancën plenare të mos ketë normalitet, kjo e thënë nga deputetët e Partisë Demokratike, duke të cilët pra janë shprehur se do të jenë në seancën plenare të së njëjtës brenda parlamentit, teksa 23 prej tyre e tashmë janë dhe konsiderohen të përjashtuar nga aktiviteti parlamentar pas ngjarjeve të djegjes karrierave parlamentare, fati apo dënimi i ka mbaruar vetëm deputetit Edi Paloka i cili u dënua me 10 ditë, ndërkohë pjesa tjetër prej 20 deputetësh me nga 40 ditë dhe 3 deputet me nga 60 ditë, pra Flamur Noka, Gazmend Bardhi dhe Bledion Nalbati. Pra këta deputet janë dënuar me nga 2 muaj, ndërkohë deputetet e tjerë 1 muaj e 10 ditë. Kështu që dita nesër me pritet përsëri të ketë përplasje mes deputetëve të Partisë Demokratike, Gardës së Republikës, por jo vetëm kaq, mund të ketë përplasje edhe sa i takon deputetëve të majorancës dhe opozitës, sikundër kemi parë dhe në seancën e fundit zhvilluar në Kuvendin e Shqipërisë. Osman, sepse me Ergysin po flisim në lidhjen tjetër drejt për drejt mbi koston, mbi faturën që kanë shkaktuar dëmet nga herët e kaluara në seancën plenare, kanë fjalën për seancën e parë që ka qenë ajo e ditës së hënë. A e kanë mësuar deputetët e opozitës koston e dëmeve të kaluara? A o ju është komunikuar atyre? Disa prej tyre me cilët unë kam komunikuar, pra janë kanë mësuar për faturën që ata do duhet të paguajnë dhe që është pra vendosur nga Kuvendi i Shqipërisë si pasojë e djegjes së karrigeve. Në fakt vetë deputetët e Partisë Demokratike pas këtij akti ka qenë Gazmend Bardhi, kreu i grupit parlamentar, ka deklaruar në fakt për mediat në një deklaratë që ka bërë pas kësaj ngjarje se po ato karrige do të paguhen nga paratë e tyre, janë karriget e tyre, janë objekte i tyre i punës dhe tek fundi do paguhen me parat nga rroga e tyre, ndërkohë që sipas Bardhit ai argumentoi se nuk është problemi tek disa karrige të djegura, kur në fakt sipas tij Edi Rama i ka vënë zjarrin Shqipërisë duke argumentuar se janë miliona euro të vjedhura nga buxheti i shtetit, të cilat kanë shkuar për koncesione abuzive, të cilat janë duke hetuar nga SPAK-u apo edhe çështje që lidhen me rrugët, konkretisht tuneli i Llogaras, i cili sipas tyre ka një kosto të fryr prej 10 milion euro, e cila është në SPAK gjithashtu, pra janë disa nga çështjet që zoti Bardhi deklaron se
sepse zjarin Shqipëris ja ka vendosur Edi Rama dhe sa to karige cilat ata i kanë ndjekur në shenjë revolte të situatës brenda kuvendit të Shqipëris janë një akt simbolik që tek e fundit do paguhet përsëri me paratë tyre, ndërkohë që nga ana tjetër lekët e shqiptarëve nuk i zëvendëson askush sipas zotit Bardhi, por vidhen dhe shkojnë në xhepat e oligarkëve dhe politikanëve. Faleminderit shumë Osman për informacione. Faleminderit juve.